Mbrëm në New York u zhvillua spektakli historisë suksesi shqiptaro-amerikane organizuar nga grupi Shqiptari Media, Studio Fadil Berisha dhe Fondi Amerikan i Arsimit për Kosovën. Siç njofton kolegu ynë Astrid Lulushi, dëshmitë e suksesit të tyre janë aq të shumëllojshme sa edhe frymësuese. Është era e parë që komuniteti shqiptar sjell në dritë bitë e bijat më suksesshëm, me arritje në shumë fusha të dijes, shkencë, politikë, arsim, art, biznes, sipërmarrje. Dhe më rëndësishmi është se asnjë prej tyre nuk e ka humbur vetë dijen e të qenë shqiptar, pavarësisht ku ka lindur, arritur dhe edukuar. Mbrëmja u zhvillua në restorantin e Battery Gardens, përballë statuës së lirisë në New York. Kjo ngjarje e risi është nisme kororizuar pas përpjekjeve disa vjeçare të përbashkëta mes grupit shqiptar të medias, Studios Fadil Berisha dhe Fondit Amerikan të Arsimit të Kosovës. Ideja lindi kryesisht për të theksuar se kohët kanë ndryshuar dhe ky ndryshim duhet i prek të gjithë pa përjashtim. Drejtoresha ekzekutive e projektit Vera Mjeku thotë se nisma prit mjaft mirë nga të rinj e të moshuar. Unë personalisht jam inspiruar nga ndjenja për bërë një gjë pozitive. Unë kam dy fëmijë dhe hera në parë që kam parë vajzën time 12 vjeçare duke parë Dancing with the Stars, Toni Devolanin, më bëri shumë përshtypje që fëmijët edhe të gjithë që rriten këtu kanë nevojë për të identifikuar me vlera pozitive dhe me gjëra të suksesshme. Prandaj ajo më dha një shkëndij që kemi nevojë që këto vlera që kemi dhe këto suksese që kemi në të gjitha fushat ti identifikojmë edhe ti promovojmë si gjëra të mira që kemi prur me veten nga identiteti jonë. Zonja Mjeku mendon se ndikimi i këtij suksesi do të tërheqë vëmendjen edhe në rajon. Dhe lista me histori suksesi do të shtohet, thot zotja Mjeku, sepse ato janë të shumta dhe vetëm janë anashkaluar. Ajo është, besoj se rjedha e prurjes emigrantëve që kanë ardhur dhe janë vendosur ku kanë qenë shqiptarët e tjerë, ka qenë një faktor determinus për ku janë vendosur, dhe mendoj që zakonisht lindja e Shteteve Bashkuara, New Yorku, Chicago, Bostoni, kanë qenë qendra dhe këto kanë prodhuar edhe më shumë histori suksesi, por kemi dhe shumë njerëz të tjerë nga Kalifornia, nga, më thënë, është një mbulim interesant. Po mendoj që është një ndarje mirë dhe është një prezantim i mirë, por nuk janë që janë njerëzit më të famshëm, nuk janë njerëzit më të pasur, këto janë njerëz që kanë krijuar sukses në mënyrën e tyre. Dhe kjo ka qenë mesazhi i projektit, që nëse je udhëheqësi një fondacioni për fëmijë autist, nëse je ke një kompani teknologjie, është një sukses që ke arritur. Duke qenë të suksesshëm këtu, ato kanë mundësi të integrojnë dhe të ndihmojnë vendet respektive në Shqipëri, në Kosovë apo në Malin e Zi. Është interesante që sonte do të jetë këtu Ministria e Kulturës e Shqipërisë. Besoj që ajo do të shohë përgatitje, do të shohë gjithë këtë projekt që është kryer dhe besoj që në të ardhmen do të kemi mundësi që të bashkëpunojmë edhe me shtetin shqiptar edhe me Republikën e Kosovës, sepse kjo është një gjë që kërkon fonde, kërkon punë, dhe është një lëvizje siç e quajmë ne që duhet vazhdojë. Fotografi i njohur në botën amerikane të artit Fadil Berisha ofroi ekspertizën e tij dhe profesionalizmin, si dhe mjete teknike dhe logjistike për realizimin e projektit. Ndërsa presidenti i Këshillit të Fondit Amerikan për Arsimin në Kosovë, Dan Davidson, thotë se kjo ngjarje është një arritje shumë e rëndësishme për shqiptarët, edhe pse suksesit i arritën në Amerikë, duke hapur biznese, duke krijuar vende pune dhe me ndërtimin e këtij vendi. The celebration really of the achievements of Albanian Americans and all that they've done for our country over the many years. They've done. Por rëndësia që ndonë në faktin, thot ai, se këto histori suksesi janë bërthame e suksesit të ardhshëm të më shumë shqiptarve. Dhe sa më shumë shqiptarë të suksesshëm, aq më shumë shtojnë gjasat që arritjet e tyre të mbërrinë deri në rajon. Dhe ja aktori Luan Bexheti, sonte ka ardhur për të festuar. Jemi të lumtur që jemi këtu, jemi në pjesë e librit edhe e mbrëmjes. Jemi të lumtur që shohim edhe ju këtu. Faleminderit, suksese.
apo simboli Toni Dovolani, që falenderon Amerikën, ku ai emigroi kur ishte 15 vjeç. Sidoqoftë, Toni nuk i haron rënjit e tij, pa të cilat asgjë nuk do të ishte arritur. God bless America, se pa Amerikën nuk e shirojshem Kosovën. Po, suksesi nuk do ishte pa Amerikën. Po, suksesi nuk do ishte pa babajnë tim. Babajnë ka dalim në gjusën. Por edhe këtu në Amerikë, në ta shkoj artit mbrapa, se e ditë se këm pas, si ëndër e këm pas si djek në zemrë. Edhe asë njërës më kanë dalim. Organizatorët thonë se ky është vetëm fillimi dhe se numri historive të suksesit shqiptar-amerikan është edhe më i madh. Për zyrën e Amerikës, Astrid Ulushi, New York.